Industrisë turizmi, dhe do të respektojmë më bien gjithë turizmin e qytetit Florës. Atëherë, numrin e protestuesve zoti Peruna në si e ka komentuar çfarë të kemi pasi unë jam ka dy momente. E para që është më e rëndësishme për mendimin tim se Rënjatë zakonisht kanë nerve dhe do reagojnë në një moment të dytë fuqishëm. Unë jam shumë koshien për këtë gjë, për arsye se kam një eksperiencë vite më përpara, shumë vite më përpara për një reagim të qytetarëve të Vlorës, të njëjtën kaos pak a shumë, 15-17 vite për 17 vite më përpara, dhe nga që nuk ka pas informacion, reagimi është i dobët. Në momenti që do të shikojnë edhe realisht atë që po ndodh, do të ketë një reagim të fuqishëm. Kjo nuk është fare dyshuar, për arsye se është një kaos që i dëmton shumë qytetarët, sidomos qytetarët e Vlorës, por edhe gjithë shqiptarët, për arsye se siç e përmendëm, është një kosto shumë e lartë ekonomike. Po fitet për anjet generatorën, ndërkohë që është petrolifera. Po më po ajo është dhe a janë në funksion të aprodhën një gjë elektrike. Generatorët do të duan pak kohë, sipas specialistëve një 2-3 muaj që të instalohen. Një sekundë, Edhe
do të filloj prodhimin e energjisë. Po edhe kjo është dyshim, për arsye se edhe kosto e prodhimit të këtyre është shumë e lartë edhe do shta mund të jetë më dim në trek, të nuk e dim. Ndërkohë Flavio dhe kam gatishur të karburoni, duke të dhe një nga anijet e generator, dhe pak shumë si që është ten, generatori pasi e pa një në studio, ku është ankoruar, dhe prece të më në përkëshkuar, si që tonë që do të ankoruar në tijë, që të bërë të përgatën të të njësi nga puna për prodhimin e energjisë elektrike. Janë anijet generator që do të në... Po, it says there at the upper, more upper. E kuptoj që mos bllokojmë rrugën, do të mund të thosha edhe një rrugë. Sa duan të thonë. Do të jenë me ne, janë me ne. Dilni, dilni rrugën. Tani është kontrast edhe rrotullimi që ti më pa. Edhe ka shumë kontrast, ka gjithë një gigant aty. Nga pamja e kësaj. Nga pamja e nieve. Rrotullo pak. Të dalim. Sondi. Po, dhe njerëzit e plazhit e gjithë. Afrojemi të ujë, të rëtëta, ka hajtë, të dalëm nërë. Kush me, ne me anija? Po pëse qa kemi në këse plazhë, ku gjithë është të bëjmë të atua. Se plazhë, të za. Jebi qik shumë, afro e anë, da ngullim ne tani. Që të kapi, si e kemi këndin më të mirë. Ec më la, si e kemi këndin më të mirë, na të shpjegoni këndin që duke. Ec më ande ti lavdosh, hajde më poshtë. Ec më ande. Okej. Jo, jo, të dalin pej që të nga shikoni ande, jeni ju me kohëpon. Jeni ju me kohëpon, pa, jo ne. Ne dorim këtej ne që duke tania në muabet. Ne jo në kokë.